Unë po shkoj, a ki mi thonë diçka Zukit? Thuja ta marroftë Zoti që ta gjena za! Duhet me m'pagu një lirë, dash me ja çu këtë selom. Unë nuk po kam qata lira. E vëlla që nuk ki, unë badihava nuk punoj. Li krejt. O prita, prita. Unë nuk po kam as lira, as qata dinara. Veç po merr qita shpirta. Unë shpirtin ta marr 10 lira. Jo, jo, myte veten, ma lirë e ki. Dita keqa, o kuku mene, Zoki stramota. Oh. Ja, sa të orë. Kur u shku, dhe i tash ku me di ku kisha mrri. Që që? Hajde more se boll shumë je vanu. Po më tute babë. Po lije tuten. Po a kryve punë. U më duket si pa. Qysh more më duket si po? A keja ju? Po kesh, a mos e di jam besoj. Qysh more s'e din? Po ajo kupton shqip. Me kuptu po, po tha ti po ma rren mu. E Syretin e e kallzove? O, qaj Syret më nxirri pi krize, se ajo kurr me besuje. E qa tha kur e po? A, more babë, me po qysh u dhez kur e po, e t'ja nisi po shon gjuhën e vet, gjysën s'e kuptojsha, veç e disha se diçka keq u tu thonë, se shkumoj krejt. Po a? Jo me qatë Syret, edhe mu m'ke befasu. Qysh e kishe bo aq mirë? Diqysh duhet me bind shkinen, boll ke mo, a pe sheh, ja po m'sherrin babë. Pse sherrin? Edhe po vejt baba, a pe sheh, u prish familja. Hajt se ndreqet mos ki dert, po ngom këtë. Fal babë. Qyre, une po shkoj edhe pja lidhi kryt kësaj pune ishalla. Ti shko n'shpi, mshili dyrt me çelës, çelësin lema ner qeremide te e treta. Edhe nëse thirr dikush, bono kishe s'po ni. U kry babë. Eh, qashtu, hajt! A moj dole o biq? O që dole ka dole? Qysh jeni jo, a jeni mirë? Po mirë me thonë, lirat qysh i kam, ti vet, a je mirë? Po de po, lirat qysh i kam, e për mu s'është fort me rëndësi. Po bre është amo, ty po të shoh, lirat jo, e qata nashta m'dul pahiri. Jo, edhe pahiri, pa i zati thëjnë, ku dhem dhomi shka guha. Po mo bre biq mos i rrit senet, se une nuk jam ashtu, ti je i pari. Qyre Rashit, edhe një po të tham, mos um vet më për tu. Pse ça ka ndodh? Jo s'ka ndodh kurgjë. Po nëse më vet sa herë tu m'pajsh, me herë t'i bi. Pse more? Po lirat e mia janë, ça ka të keqe këtë? Ka edhe shumë. Po çka thu ti nëse nin kush që edhe unë jam i përzim këtë lojë? Po thua, hani se nuk të veti mo. S'ki çka me vet, në dorë të sigurt e kije. U bo qashtu pe lom, po a ka naj sen t're ka ti o burrë. Eh, për këta boll, se bash për qita erdha me të kallzu. Po, hajde hajr isholla. Po më duket do mu bo mirë. Çka ashtu? Hajde fol ma shpejt. Hamiti po do mu martu. Me kan more? Me Dragicën. Që, e për qita po thu do mu bo mirë a? Po bash për qita. Je ty be, s'te ka pa të mirë me sy. Rashit, unë erdha me të gëzu, se jam gëzu edhe vet, a qëto s'e prita pi teje. Qysh more s'e prite, po ti a je mirë. S'po ki shqiptore boll m'u martu me tu, veç me shkina. Do m'u bo në pleqni. Ku me gjetë shqiptare? S'po më jep kush gru. S'po ka kush më bën bukë, as kush m'i la teshat. Hej t'lofshin pupat. Pa ti ça po menon që shkina një kom dhi e një mi dhi, si ka me t'nejt gati a? Unë rrin, se shkinat janë t'vyne. Po se i ke provu ti, e e din a janë t'vyne a jo. Ua libre po zoti. Jo s'pe lo hiq, po po m'duket ty e ka deri nati që po bohna unë me gru. O ty be as po m'vjen inati, as nuk po gëzohna. Veç një po ta them, Liqi nuk ka me të bo ajo hizmet ty, po ti ki me i bo asaj. E ti qysh pe di që kam me i bo unë hizmet? Pe di se shkinat kurrë shqiptarë s'i kanë dashtë, veç deri jau kanë bo gropen, se ujku kimin e ndrron, a zanatin kurrë s'e harron. E, unë e lypi mytë që vije t'kallxoj ty, se unë e di që ti s'ma do mu të mirën. Ani be që ani s'ta du. Veç edhe një mos e harro. Se ma i mirë dreqi yt, se i huji që bëhet si melaqe. Hajde se i di unë këto sene, para teje i di. Po izën se po çona. Ani se po të përcilli. Hiç mos më përcill se shi o tu ra, qito rri. Hajde ditën e mirë. Ditën e mirë. Ah, pa, pa, pa. Çfarë dite e ka bo verë zoti lum. Sot shyqyr se paske lëshu muzikën e shejtanve. Hamite, mos u mërzita, nuk po lëshoj mo. M'duket pej si po rrin me mu, ke nis m'u mush men. Mu po më zi që kjo zhivota. Kush është ajo? Po kanë që ta shpirta moja. Pse more me kojt? Boll mirë je. Unë nuk po jam mira hiq. A je smut? A po do me shku te mjeku? Nuk po jam për qata mjeka, po jam për qata pusa pa funa. Allah hile qa ki. Po unë boll mirë të lash. A shkele kona, qa u bo me ty? Hamite, mu po mërzit se e moja Zoki. Moja Zoki. Po hajt bre hiq më ti Allah hile se boll ka rrnu. I dekni me deknin, i gjalli me gjallin. T'ligat na i pas marrë ishalla. Ai nuk po merr qata liga, po merr qata mira. Unë gëm ti mu. Pa Allah mos t'hanë për to. Se me pas dek ti, kry tri dite, ai e kish marrë tjetrën. Ti po dish mirë, kush po është qajo moja Zoki? Po qysh s'e di? Po ma qen se ai, ma i poshtër nuk ka pas. Unë ja kum gjoftë edhe baben, edhe nanën, e krejt kombin e tina. Po shyqyr si u dek, e u bo burrë i mirë. Hamite, moja Zoki nuk e ka dek. Ja ishalla të thoftë goja, po mos një lëzi. Ai po martu me gruja shumë llupotice. Po, po, te, ai ta ke martu e ta kem rahatu ma ti. Po kush tha, ku e pe? Mu po kallzon qajo djala, që ka porosit moja Zoki, me kallzu mu që ka martu. Po çfarë të martumi? Po jo, more s'ka shans. Ai më ti shku papa. Ai ka ikë te Serbia. Po merr qata gruja Slovenka. Shumë bukuria. Po le bre Dragicë mos kallzo ondrra poshtë zoti. Po ku ja pe ti grun? Ani shumë bukuria thojke. Hej. Mu po ma kallzon qajo djala Syret. Mu ja zoki me qata gruja shumë lepotica. Ti po m'duket koke bo gati me shku te ai. Tuk po sheh ondrra me dekun. O Mite, unë po kam një lutja për ty. Hajde ishalla po le naj amanet. Ndoshta ka ku naj qyp me lira. Po hajde bre Dragicë fol se po të ngoj. Unë po du me martu ty. Pa jo maj Dragicë po çfarë. Se i kom bo do vjet, s'um merr kush mo. Ai, unë menova tjetër sen. Jo, more mos u lodh për këtë punë. Ai. Edhe unë po ba do vjeta. Nuk po ka kurgjo keqa me martu ty. O, jo, oj, Dragicë. Që don ti me martu lirisht martohu. Unë jo. Hamite, unë po du me martu me ty. Unë me martu me ty. Haj zoti mos e boft. Kuft larg, stek forolla, të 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 të. Ja, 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 ja. Haj zoti mos e boft. U, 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 qa ke thonë ti? Po Zoki ka martu me qëta Sllovenka. E unë po du me plas qata zemra e me martu me shqiptarshki. O jo Dragicë, unë për jetë me shkina s'martohna. Ani masi ti s'po marton mu, unë po shkoj te Serbia. O ti be shko ku dush, n'dash Serbi e n'dash në Rusi, se s'kam ça të bëj. Unë pra po shkoj, S'ki me pa ma kurrë ta Dragica. Po kadale, se ti në vend tonin po shkon, mos ja nis me vajtu. Edhe tjetra, vije t'shohë najherë me naj lule të plastikës, mos u mërzit ti për ata. Që ky ven është i jemi, jo veç ajo Serbia. Hamamin e hyrës është i yti. Hamit dola se prit që po kthen naj xhevap s'ka, prit s'ka. Thash dan të kqyri a ke kry puna, ka naj lajm të mirë a jo a. More, me pas ka. Po e ke menu mirë o burrë, a përnime do me martu me shkinën a? Unë një herë foli, një herë des. Te unë s'ka herë po, herë jo. Po a, e të lumtë. Po më duket e paske shtërngu mirë, se atë dite kurgja s'fryke përmas. Qyre, me shkije nuk bo me martu kërqysh, a me shkina nuk ka gajle. Po a, e ku ka dallimi? Se shkinën e kthen e bën shqiptare, a femnat tona s'bën se bohen shkina. Mirë e paske menu. Normal që e kom menu, qata edhe kom vendos me martu me shkinën. Po hajde kallzom ça ka, a ke, a ka naj sen të re. More me kon kesh, po kah m'ja nis mas pari. Pa nisja ka dush o burrë se s'po m'pritet. Qyre Beqë, puna është kështu. Ajo t'i ka qitë tri kushte m'u martu me ty. Çfarë kushtesh? E para, emnin me ndrru. Që emnin? Po ajo na ka me emnin e babës. Ajo deke s'e kom njoft hiq. Po ty me dhe ashtu kështu boll e kom bajt. Po e pe ndrroj apo? Po qysh me lanë? Ajo po don me pas emnin e babës saj, Zhivko. Zhivko? Qysh emën shkova? Ty be boll keq ka ka. E dyta cila ke? Plisin me hjek e me vnu kapuçin e babës sajna. A din asi çetnikëve qysh i kanë ata mrena kështu lug, si korit. Ku, ku, kjo ka ka edhe ma e ronë se e para. Hajde, e treta, cila është? E treta, shqip mos me fol asnjë fjalë, sa t'jesh gjallë, veç serbisht. Qëto tri kushte t'i ka qitë, tash mate vehten burrë. Kuku, Hamit që po di ka ky farë korbi i zi. Po kjo gjithë më ka do grue pa sherr. Po kjo kë ka sherr budall. Une nuk e di qysh t'u ka dukt. Aja qështu më tha. Bile më tha Beqa më pëlqen shumë. Eu, Hamit që kallxuve ti bre. Hajde tash, hajde. Se ma herët the, une njëherë foli e njëherë des. Kapja mon. Qyre Hamit. Kushtet kokan secila ma e ronë se tjetra. Për mu ma mirë koka me dek vejan e me ner, se mu martu me shkinë e me jetu pa ner e pa vlerë. Demek nuk po pranon, a? Kurrë, hiç! Edhe pizhmon i roshtit kom thonë. Allah hile s'fol me kërkon se nuk kom jet ftyrë n'derë me dalë. Une nuk foli, veç edhe ti me ma dhon fjalën se nuk shkep llafën nëpër katun. Se une me shkinën, kun gru mos mu gjin, sot e 100 vjet me to nuk martohna. Besën e ki Hamit që kurrë s'kam me fol për këtë punë. Hajde Rashit, se edhe natën ki me punu, s'ka pushim, këto e ki dënim, nashta mushna men najherë, se unë punët e mija i kom ndreq krejt, e po këqyri me ju nimu tjerëve, hani kuj se, kërkuj, bej zezës, Që me mujt diellin ma nal. Sha dhe ke qeni, po t'vjen inati si po buna me gru. Bre u bëfsh me brina. Ja ti s'ma don të mirën, ja anej knej. Se qashtu o vet, e menon si jom edhe unë si aj. Haj thun, mos e vet se të kallzon vet. Po qa me bo? Qato lira shu bona budalla ja dhash me miru. Kjo i bjen si m'ja lon ujkut delet. Që ty be s'ti run as në to, sa bohi s'ti qel. Qorqe. A, që ky Hamit qeni mëre? Po vetë vallaj. Qa hyp more ky farë majmuni n'pemë? Hej, fresgat ka kryt. Gëmë shpejt të këqyrë në bërë dragicet. He, qeni plak. Me te morë. Me t'ja përmledh guri. Me t'ja përmledh në kry. He, e me te po ka bjen pingul të poshtë. Se ty be lyp ky farë qeni. Veç ishalla e qëlloj me të parën se ky ball t'i zel. E më bën shush.